momentin që Vala, këtu bashkoj me zotrin që thot tani, naturisht janë reduktuar heqjet nga puna. Ne kuptoj që kemi ardhur të thoni gjë të caktuar, por po themi aty që Vala e largimit nga puna ndodh në fluksin, ka disa flukse. Fluksi i parë është në momentin që ndrohet pushtetet. Fluksi i dytë është në momentin kur ka zgjedhje. Dhe fluksi i tretë është në momente normale kur duan të bëjnë këto, sepse administrata duan të bëjnë hatërret politike njëra tjetër. Zotëri thonë se vetëm 1 të 1 në 1500. Një thot ku duhet të verifikuar ajo që thotë zonja.